Për pyetjen e parë, sepse pyetjen e dytë, pyetjes së dytë mund t'i përgjigjet Aleksandri, po për pyetjen e parë mund të them jo, nuk mendoj. E nuk kam nën kuptuar në asnjë mënyrë që është dikush apo ka disa të tjerë pas çmendurisë bulgare. Jo, është vendim i Bulgarisë dhe më duhet të jem shumë i qartë për audiencën bulgare që unë nuk është se nuk e respektoj. Respektoj në të kundër çdo shqetësim që ata kanë, por jam tërësisht jo dakord dhe në fakt nuk jam absolutisht dakord në mënyrën se si ata po e bëjnë këtë gjë, duke marrë peng një vend anëtar të NATO-s, në fakt dy. Ky është argumenti im. Macedonia e Veriut nuk po hyn në bashkimin evropian, nuk po bëhet antare nesër. Next week. Javës tjetër. So kështu që ka kaq shumë kohë për ta zgjitur këtë çështje. Dhe procesi se si ta njerëz në këtë ndërtesë kanë formësuar është kaq shumë me kthesa, me labirinte, me kurthe. Në çdo cep mund të gjesh një kurth që të ndal. Kështu që Bulgaria mund ta përdor këtë për dekada të tëra. Pse kjo? Pse? Çfarë është kjo? Në mes të një lufte, dhe e përsëris, në mes të një lufte. Të vazhdosh dhe të luftosh për diçka që e ka transformuar BE-n në një realitet qesharak. 26 vende, vendet më të fuqishme të botës, që rrinë të paralizuara dhe që nuk bëjnë dot asgjë, sepse ky është mekanizmi, një vend mund vërveton dhe kaq është. Kjo është ajo çfarë